Me lejoj të filloj, të nderuar gjykatës, duke thënë që Hashim Thaçi është i pafajshëm. Kjo është pikënisja juaj kur të filloni kuvendimet për marrjen e vendimit. Ne e dim që në këtë pikë ai ishte në procedurës ai ishte i pafajshëm, pasi ligji ju kërkon juve që ta prezumoni ato të pafajshëm. Mbesoni apo jo, kam dëgjuar kryetarë të tribunaleve ndërkombëtar të japin fjalime ku e keq kuptojnë këtë gjë. Ata thonë, konstatimi i pafajësisë nuk do të thotë që ne kemi thënë që ai është i pafajshëm. Kjo mënyrë mendimi keq kupton procesin e tërë të gjykimeve penale ndërkombëtare. Përpara jush keni 4 burra meshkuj, për cilët ligji thotë që duhet i prezumoni të pafajshëm. Ky proces është sjellur këtu sepse zyra prokurorit të specializuar ka ngritur pretendime se ata kanë prova që vërtetojnë për te dyshimit arsyeshëm se ata janë fajtorë dhe përledhoj për më shumë se 5 vite jemi të përfshirë në këtë proces ku duhet të bëjë verifikimi i zyrës së prokurisë specializuar të pretendimeve të tyre dhe për të parë nëse ata mund të vërtetojnë për këto pretendime. Ky gjykim nuk është një ekzaminim apo shqyrtim verifikimi i jetës së Hashim Thaçit. Kjo është verifikimi i pretendimit të zyrës së Hashim Thaçi nuk duhet të gëzojmë te prezumimin e pafajësisë kur